Genta Ismaili pëson ndryshim të madh në dukje, nuk njihet. Këngëtaret e njohura shqiptare, Fjolla Morina dhe Genta Ismaili, kanë kaluar një ditë së bashku. Ato shihen në një vend privat duke shijuar pishinën e duke marrë reze dielli në këto ditë të nxehta. Ka qenë Fjolla e cila ka ndarë në rrjete sociale një fotografi të artistes nga Gjilani, ku shfaqet me vajzën e saj të vogël. Ndonë se ka kohë që është zhvendosur jashtë trojeve shqiptare, duket se nuk i haron rënjët. E ajo që mori vëmendje të madhe është ndryshimi i madh që ka pësuar në dukje. Bukuroshja e famshme u shfaq me një lokë të ri, flokë të zeza e me model të shkurtër. Kjo ka bërë që të komentohet me të madhe në rrjete sociale. Me që të tillë nuk e kemi parë asnjëherë. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.